Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Lucern dhe japim mësim online në matematikë. Po vazhdojmë me cosinus dhe sinus dhe po dojmë kësaj radhe, dhe thëtë, në listën e poshtme me plotësu tabelen duke vizatu pikës pare skicën, pastaj e shkruajmë këndin, këndin alfa. Dojmë me tregu se çfarë gjatësie e ka rrethi për çdo kënd, por dhe gjatësinë e x-it dhe y-it. Ana e dim, çdo herë do të thotë hipotenuza është z. Është z barazë 1 apo r barazë 1. Po ja fillojmë me këndin 0. Do thot, e kemi këtu një trekëndsh, do thot nga kjo grafika këtu, do i nxjerrim trekëndshat tonë, pasi jemi në trigonometri, do thot, në trekëndsh, po flasim për trekëndshën, për funksione trekëndsh, të cilët do thot dalin nga trekëndshi. E pra, funksioni unë i parë, po e paramenojmë për shembull një trekëndsh në këtë mënyrë, po thëjmë këtu i ka thjesht 10 gradë, dhe këtu i kemi një trekëndsh kënd drejt, këtu është x-i jon, lartësia është y-i jon, dhe këtu hipotenuza, r barazë n, dhe thëtë, kjo nga kjo grafika e djathtë, këtu i kemi nxjerrë këtë. Por, në hapin e parë, na përdojmë, dhe thëtë po e zvuglojmë epsilonin në 0, në mënyrë që të kemi një, e kemi thjesht një vitë drejtë. Në këtë rast këtu, dhe thëtë kë këndi këtu alfa, alfa, këtu është alfa, alfa është 0. Dhe kjo beta këtu, beta rritet në 90 gradë. Me tjera fjallë, skica jone parë është thjesht një vijë drejtë. Në vijën e radhës e kuptojmë pastaj se çka do të thotë kjo. Këndi alfa, do të thotë këtu, këndi unë alfa, këndi alfa është 0 grad. Nëse alfa është 0 grad, çfarë masi e ka beta? Beta e ka 90 grad. Shkruajmë ka poshtë me të vogël, beta barazi 90 grad. Rrethi, çfarë gjatësie ka rrethi? Rrethi ka gjatësinë 0. Dhe si duket x-i, dhe të këtu x-i në lezojmë ka poshtë, x-i është barazi me hipotenuzën ka nëllët. Hipotenuza pa gjatësinë re njo, dhe të këtu x-i është barazi njo, barazi me radiusën, dhe të këtu e kemë këtu, x barazi njo, nëse e shkrujmë këtu cosinus alfa, dhe të këtu cosinus alfa, soke alfa është 0, thot cosinus 0 është barazi 1. Është barazi 1 dhe 1 është barazi sinus nga 90 gradë. Çfarë masi e ka ypsiloni këtu? Ypsiloni, do të thotë në boshtin ypsilon, ngjallësia është thjesht 0. Do thotë ypsiloni është 0. Cosinus nga 90 është 0, dhe thot sinus nga 0 është 0. Me gjdo hap, se plëcojmë këtu, dhe thot, do e kuptoni këtë më mirë.